Përshëndetje, miserdhe të dashur miq në emisionin shqiptar në botë. Përshëndetje të dashur bashkëbetar, kudo që ndodheni. Mirë se erdhët në shqiptarët në përbot dhe në xhungla xhiar. Të dashur miq, jam goxha impresionuar nga emocionet dhe jo pa arsye. Ky është emisioni i parë që jepet në gjuhën shqipe në gjithë Greqinë, dhe do të thoja këtu dhe i vetmi. Megjithatë, para se të nisim prezantimin e programit tonë, në këtë kontekst do doja të recitoja një strofë të vogël e marrë nga vjesha e poetit ton të madh Naim Frashëri. Gjuha jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. E pra të dashur miq, akoma më ëmbël dhe bukur dëgjohet gjuha shqipe kur flitet, sidomos nga emigrantët dhe shqiptarët që jeton jashtë vendit. As pak e le do të thoja, por sigurisht dhe ju e vështirë për të arritur dhe të realizojmë këtë emision. Sakrifica, vullneti, këngulja, dëshira dhe krenaria. Të spikatur fort në natyra tona, si julit dhe të kostës, ne e bënd preki më ndrën tonë. Të kemi emisionin tonë, tashmë, në Greqi, në gjuhën shqipe. Por jo vetëm këta. Këtu ne duhet falenderojmë edhe gazetarin e minjohur grek, zoti Maitre Dafilopulo, stafin e xhungla xhiar, të cilët e mbështetën dhe e bën realitet të ndrën tonë dhe emisionin shqiptar në botë. Të dashur miq, ky emision është në shqip, po në shqip. Para pak kohësh ndoshta dhe nuk mund ta imagjinonim, por është ashtu siç e tha dhe Juli, një ëndër e cila u realizua. Dhe në vetvete, kjo emision tregon integrimin e komunitetit shqiptar në Greqi, i cili ka arritur të përballoj gjithë sakrificat të integrohet më së miri në shoqërinë greke dhe pa harruar asnjëherë gjuhën shqipe dhe pa harruar se nga vijnë. Por kjo emision nuk do të ishte i pamundur pa kontributin e sponsorit ton general, të cilin unë do doja ta falenderoj nga zemra, zyrën e kontabilitetit Fakosh. Ju faleminderit. Të dashur miq, po japim programin e emisionit ton me një mesazh më njerëzor që përcjell zoti ambasador për gjithë bashkëpatriotët tan këtu në Greqi. Le të shkojmë ta ndjekim atë. Përshëndetje zoti ambasador. Është emisioni i parë që del nga xhungla xhiar në gjuhën shqipe. Do ishte të kënaqësi për ne të na thoshë dy fjalë. Unë radh parë ju uroj mirë se ardhi në ambasadën shqiptare në Athinë me rastin e fillimit të misionit të ri në kanalin tuaj prestigjios të një misioni në gjuhën shqipe. Është një arritje e madhe për do thosha jo vetëm për publicistikën greke, por në mënyrë të veçante edhe për bashkëadetarët tanë në Greqi që jetojnë e punojnë këtu, që arrihet që të flitet një kanal prestigjioz grek në gjuhën shqipe. Kjo tregon edhe një shkallë të lartë të gjithëpërfshirjes dhe integrimit të shqiptarëve në jetën sociale, ekonomike dhe politike të Greqisë, gjë që me siguri do të japë një kontribut të fuqishëm në përmirësimin e jetës së tyre në Greqi, por edhe të marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Greqisë. Siç e dini, kote e fundit në marrëdhëniet greko-shqiptare, të cilat janë karakterizuar gjithmonë nga një frymë miqësore, tradicionale, historike, por edhe një bashkëpunimi jetik, do të thosha, ofrojnë pra një erëre e ngritjes në nivel të përmirësimit të cilësor të bashkëpunimit konkret të marrëdhënë midis dy vendeve tona. Para një muaj, siç e dini, në Shqipëri bëri një vizitë zyrtare mjaft të rëndësishme zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm i Greqisë Evangelos Venizelos. Më pas, për para 2-3 javësh, ishte në Shqipëri një vizit dyditore zyrtare, presidenti i Greqisë Karolos Papulias, i shoqëruar nga disa ministra të rëndësishëm të kabinetit qeveritar,
ishte një vizitë e nivelit lart, mund të them një vizitë historike mbas 96-s e një presidenti grek në Shqipëri. U trajtuan gjatë këtyre dy vizitave temat mjaftë rëndësishme të marrëdhënieve midis dy vendeve tona. Në vazhdim të këtyre vizitave, para javën e kaluar, ishte këtu për një vizit pune zëvendës kryeministri i Shqipërisë, zoti Niko Peleshi, i cili mori një takim të rëndësishëm me homologun e tij, zëvendës kryeministrin dhe ministrin e punëve të jashtëm të Greqisë, Venizelos, për të konkretizuar disa nga temat të cilat u trajtuan në Tiranë gjatë dy vizitave të rëndësishme. Pra në tërsi, shohim që ka një vullnet të mirë, ka një gatishmëri nga të dy anët për të nxitur marrëdhëniet e bashkëpunimit midis dy vendeve tona në terma konkret për t'i dhënë fund, për të kapërcyer disa çështje që mbajnë pezull marrëdhëniet midis dy vendeve tona, por që ndikojnë në jetën e përditshme të qytetarëve tanë të dy anëve të kufirit. Kur them në të dy anët e kufirit, kam parasysh jo vetëm jetesën, punën e bashkë adetarve tanë që jetojnë dhe punojnë në Greqi, por edhe të biznesit grek i pranishëm në Shqipëri. Gjithashtu edhe të minoritetit grek në Shqipëri. Në termat kryesore në cilat bisedimet midis dy qeverive tona qëndrojnë në vitalizimin e traktatit të miqësisë dhe të paqes të nënshkruar midis dy vendeve tona në 1996. Është një traktat i nivelit lartë ku pasqyrohen të gjithë interesat e bashkëpunimit midis dy vendeve tona, duke karakterizuar këto marrëdhënie jo vetëm si marrëdhënie strategjike midis dy vendeve tona, por ashtu siç tha edhe presidenti Papulias në Shqipëri, edhe vitale, përveç se strategjike. Janë vitale sepse janë marrëdhënie, domethënë midis dy vendeve fqinj, me një kufi mjaft të gjerë, me dy popullsi që historikisht, tradicionalisht kanë marrë dhe japin me njëri tjetrin në mënyrë jetësore. Pikërisht kësaj situate, por edhe një zhvillime të reja në rajonin tonë dhe në Europë, por edhe në dy vendet tona, më thënë, i japin, e bëjnë të domosdoshme vitalizimin e këtyre marrëdhënieve, për të ecur me hapin e kohës, për të ecur me hapin e interesat të qytetarëve tanë, të dy popujve tanë, në mënyrë që qeveritë tona të mos mbeten brapa proceseve dialektike që po ndodhin në dy vendet tona, por në rajon edhe më gjërë. Në traktatin e miqësisë dhe të paqes midis dy vendeve tona, të nënshkruar në 96, pasqyrohen siç thash gjitha çështjet. Dhe gjëja më e thjeshtë dhe më e natyrshme është aktivizimi i pikave që janë të hedhura në këtë traktat. Unë edhe njëherë ju uroj emisionit tuaj suksese dhe nëpërmjet jush edhe gjithë bashkëadetarët e mi në Greqi për një jetë të lumtur, të gëzuar, me shpresën që Greqia në ratë parë të kaloj sa më parë krizën në të cilën është futur dhe aty të gjejnë veten edhe bashkëadetarët tanë në Greqi. Faleminderit zoti ambasador, ishte kënaqësi për xhunglën. Sikur se për gjithë neve shqiptarët, ju uroj sukses në punën tuaj. Faleminderit. Qëllimi i këtij emisioni, të dashur miq, është që ne të arrim të jemi zëri juaj, pasi njohim shumë mirë problemet tuaja dhe do të donim që javë pas jave të trajtojmë dhe pse jo të ndihmojmë sa mundemi në të sjellim në pah për zgjidhjen e tyre nga autoritetet, sigurisht nga autoritetet përkatëse. Sigurisht nga autoritetet përkatëse. Je shumë i saktë, Kosta. Problemet tona këtu nuk kanë të rreshtu. Dhe një ndër problemet kyçet, dashur bashkëadetar, që ne e njohim shumë mirë, që hasim gjithandej, është çështja e toponimeve.
Siç e di mirë, para pakosh, ministri i jashtëm zoti Dimitër Bushati ndodhej për një vizitë zyrtare me krerët e lartë të qeverisë greke. Për të çështjet e disa të tjera, Kosta pati mundësinë t'i merrte një intervistë. Zoti ministër, mirë se erdhët në emisionin Shqiptarët nëpër botë. Ky emision u dedikohet gjithë shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Është një prodhim 100% për emigrantët shqiptarë në Greqi. Do doja t'ju pyesja në lidhje me takimet e instancave më të larta që patët në Greqi me presidentin grek Papulias, me kryeministrin zotin Samara dhe me ministrin jashtëm zotin Venizelu. Pika më e nxehtë që i përket komunitetit shqiptar në Greqi është çështja e toponimeve. A do të kemi një zgjidhje të shpejtë dhe përfundimtare për toponimet apo thjesht vazhdojnë bisedimet? Për sa i përket takimeve me autoritetet greke, dy kanë qenë linjat kryesore. Njëra linjë që lidhet drejt për drejt me marrëdhëniet dy palëshe mes Shqipërisë dhe Greqisë, ku siç dihet përveç se projekteve ekzistuese ka dhe çështje të cilat janë ende pezu dhe të patrejtuara, dhe linja dytë bashkëpunimi rajonal dhe bashkëpunimi në kuadrin të procesit të integrimit evropian, aq më tepër që Greqia është vendi që mban presidencën e Bashkimit Evropian në semestrin e parë 2014-s. Për këtë çështjen e toponimeve, kjo është një çështje e një rëndësie të madhe për sa i përket qeverisë shqiptare. Gjatë takimeve me autoritetet greke mora përshtypjen që emergjenca e kësaj çështje njihet edhe nga autoritetet greke dhe jemi në konsulta për le të themi një zgjidhje e cila do të jetë një zgjidhje e pranueshme dhe me efekte të mira praktike për qytetarët. A do të zgjidhet kjo çështje dhe se kur do të zgjidhet kjo çështje, mund t'ju them që jemi duke punuar mbi baza të përditshme për t'i dhënë një përgjigje përfundimtare. Zoti ministër, çështja e dytë që do doja diskutoja me ju, së më saktë ndaja me ju, është çështja e vulës apostile, e cila vetëm nga shteti grek nuk njihet dhe si pasojë komuniteti shqiptar në Greqi sorollatet në kuptimin e plotë të fjalës nga një zyrë në tjetrën. A ishte kjo në çështje në agjendën tuaj dhe a do të kemi një zgjidhje edhe për këtë? Kur flas për çështje të cilat ende janë të pa trajtuara, çështja vulës apostile është njëra prej tyre. Për mënyrën se si do të adresohet kjo çështje, do të kërkoja mirë kuptimin tuaj, sepse është një çështje në proces diskutimi, por është një prej çështjeve të cilat ne kemi të inventarizuar dhe kemi gjithashtu të identifikuar dhe praktikën se si mund të adresohet sa më mirë kjo çështje. Jemi ndjenit faktit që është një le të themi pengesë burokratike e cila shoqërohet për fatkeq edhe me kosto financiare për sa i përket dokumentave që do duhet të plotësohen apo të përkthehen, të legalizohen në këtë gjuhë. Dhe aq më tepër kur Shqipëria gjatë viteve të fundit ka kaluar në një proces reformash të vështira që kanë të bëjnë me digitalizimin e regjistrit gjendjes civile dhe të dokumentave të identitetit ku pasqyron dhënat biometrike, procese këto të certifikuara nga Bashkimi Evropian, mendojmë që mbajtja ende e kësaj pengese nuk reflekton realitetin dhe reformat modernizuese në këtë drejtim. Dhe së fundmi, zoti ministër, cili do të ishte mesazhi i ministrit Bushati për gjithë komunitetin shqiptar që jeton dhe punon në Greqi? Komuniteti shqiptar që jeton dhe punon në Greqi ka bërë sakrificat pa numër që nga vala e parë, le të themi, pas shëmjes së regjimit monist, dhe Shqipëria nuk ka qenë në gjendje të jetë në atë lartësi të duhur për të ardhur në ndihmë komunitetit. E kam thënë disa raste, po e them sërish publikisht, që komuniteti shqiptar që jeton jashtë vendit
me përjashtime, kuptohet, përbën, le të themi, fytyrën më të mirë, vitrinën më të mirë të shtetit shqiptar, kryesisht me historitë e suksesit, me punën e palodhur, me djersën, me sakrificën, dhe me mundin që ka bërë për të shkolluar dhe për të punuar sa më mirë, dhe me një, le të themi, kontribut që ka dhënë për Shqipërinë, jo thjesht nga pikpamja ekonomike, që ka shërbyrë si shtu korrizore gjatë gjithë këtyre viteve, por e kam fjalën kryesisht edhe për një lloj kulture dhe një edukate pune që ka injektuar në shoqërinë shqiptare. Kam një mirënjohje dhe respekt maksimal dhe do të vazhdojmë të punojmë për të ardhur sa më shumë në ndihmë komunitetit dhe për të qenë partner real për sa i përket zhvillime politike dhe ekonomike në Shqipëri. Do doja këtu të falenderoj dhe njërë Zotin Bushati, që pata rastin të takoj dhe të diskutoj me këto çështje. Le të shpresoj që këto çështje do të zgjidhen së shpejti. Ja ku jemi përsëri të dashur miq në emisionin Shqiptarët në botë në Xhungla Xhiar. Është me të vërtet shumë kënaqësi që do të fillojmë këtë emision me një të ftuar special i cili nuk mund të ishte ndryshe, do të flasim në Shqip. Mësuesin e gjuhës Shqipe në Greqi, Zotin Artemis Duri. Mirë se erdhët, Zotin Duri. Mirë se ju jete. Fillimisht, ju falenderoj për ftesën dhe ju uroj suksese në këtë emision, emision i veçantë, për vetë faktin që është në gjuhën Shqipe dhe meriton urimet tona të përzemta dhe të gjithë komunitetit. Mirë se erdhët. Zoti Duri, letë mund të shpërem se gjithë mësuesit shqiptarë që ndodhen në Greqi janë ambasadorët tanë të gjuhës Shqipe. Ndërkohë që ju keni rreth 7 vjet që jepni mësim në kursin e mësimit të gjuhës Shqipe në qytetin e Korinthit në shkollën publike greke. Ndërkohë jeni antar dhe kryetar i lidhjes së mësuesve, që prej 2012-s. A mund të na thoni si arritët deri këtu? Po, siç e përmendët edhe juve, kam nderin të jem antar i lidhjes së mësuesve shqiptar në Greqi dhe të drejtoj atë prej vitit 2012. Është një lidhje serioze dhe dinjitoze, e ligjshme që nga vitit 2011, fillimet e saj janë shumë vite më parë, dhe këtu përfitoj nga rasti të falenderoj të gjithë ata që kanë vendosur nga një gur në themelet e lidhjes sonë dhe arritëm në këtë gjendje që është sot lidhja, në këtë nivel që është lidhja sot. Mund të themi se nga përpjekjet e të gjithë mësuesve, arsimtarëve shqiptarë emigrant, bën të mundur që të jepet mësim shqip jo vetëm në ambientet private, siç është këtu në Athinë, shkolla shqiptare e Athinës e tjera, por dhe në ambientet e shkollave publike greke, si në shkollën shqiptare të Korinthit, ku së bashku me tre kolegët e mia japim për të 7-in vit me radhë mësimin plotësues të gjuhës shqipe në Greqi, të përmendim kurset e mësimit plotësues në Patra, ku jepet mësim në dy shkolla publike greke, në Salamina, Madra, Lamia, Kalabaka, Tinos, Siros, e shumë vëndet tjera. Vërtet një punemi dhe serioze. Mund të përmend këtu, edhe kemi patur dhe mbështetjen e organeve të pushtetit lokal këtu në Greqi, natyrisht, ne janë refuzuar edhe kërkesa në bashkitë të ndryshme, por ne nuk kemi qëndruar aty. Janë zjerë justifikime nga më të ndryshmet, ne kemi patur takime tona me ta, ja, kemi bërë të mundur që të diskutojmë me ta, me gjitha të kemi ecur për para që të sigurojmë ambjendet e dura, si për shumë në Tinos, kanë kontribuar vetë për indrit, për sigurimin e ambjendit, për mësim dhe një gjusë shqipe. Zotë Duri, kjo që ju bëni, është në vetë vete një gjest shumë fisnik, të ofrosh, vullnetarisht, gjuhën shqipe në emigracion për fëmijët shqiptarë.
duhet të vi pak të pika e mbështetjes. Përsa i përket shtetit shqiptar, a keni patur, a ndjeni se keni patur prezencën e dur të shtetit shqiptar? Dhe më konkretisht, nga baza materiale, për shumë abetare, a keni abetare sot për fëmijët? Përsa i përket mbështetjes shtetit shqiptar, do të thoshe që lë shumë për të dashuruar. Dhe duke përmendur se kur na ka ndihmuar shteti shqiptar, është në mundësimin e pajisjeve të kurseve të mësimit plotësues gjuhës shqipe me tekste abetare dhe librat e gjuhës shqipe të cilat punojnë edhe shkollat nëntëvjeçare në Shqipëri, të cilat ose kanë ardhur me vonesë ose ka dështuar fare, si që ndodhi vitin e si vjeqën. Dhe tjetën që ka bërë të mundur shteti shqiptar, pjesëmarrjen e mësimdhënësve të gjuhës shqipe në seminaret mbarkombëtare që ka organizuar të dyja ministrit, Ministria e Arsimit të Shqipërisë dhe ajo e Kosovës. Përsa i përket ndihmat të tjera, ne mund ta themi plot, me plot gojin, ndjemi jetim nga vetë shtetin. Faktikisht. Atëherë, zoti Duro, sa shkolla funksionojnë dhe sa mësues janë ata aktivizuar aktualisht? A kanë, më lejoni ju lutem, a kanë interesin e durë prindrit për të mësuar dhe trashëguar të fëmijët e tyre gjuhën shqipe? Një nga plagët e emigracionit është dhe sidomos në që ne ndjejmë më tepër në mësimdhënien dhe në mësimin e gjuhës shqipe këtu në emigracion, është dhe pjesëmarrja e fëmijëve në të shkolla. Ne numërojmë në kujdesin e lidhjes, numërojmë 14 shkolla në të gjithë shkolla, flasim për kurset të mësimit të plotësues, nuk mund të flasim për shkolla të mirë fillta, që të shprehemi më saktë. Rreth 14, janë 14 shkolla me 736 fëmijë, këto janë statistikat e fundit që kemi marrë si lidhje, që po ta krahasosh me numrin e fëmijëve të emigrantëve shqiptarë këtu në Greqi, është i takon më pak se 5% e fëmijëve të ndjekin mësimin e gjuhës shqipe. Ndërkohë që kjo është një, Juli, për të përmendur, kjo është një plagë e cila nuk ka nevojë për pjesëmarrjen e shtetit. Jam vetë prindin shqiptarë të cilët duhet t'i shtynë dhe t'i furnizojnë këta fëmijë të mësojnë shqip. O pikërisht, është ta the mungesa e dëshirës, mungesa e vullnetit, edhe sensibilizimi duhur nuk është... Sensibilizimi dhe neglizhimi, do të thoja. Nuk është bërë... Nuk është edhe jetë, ritmë të jetës. Mund të them se edhe vetë prindrit nuk u flasin fëmijëve të tyre shqip në shtëpi kur kishte mundësi që brenda pragut të portës të ishte një shqiptar. Të flitej gjuha shqipe. Shumë e saktë. Janë bërë përpjekje, vazhdojnë të bëhen në një pjesë e komunitetit, por megjithatë rezultatet janë të dobta, janë lënë shumë për dëshiruar në këtë pikë. Sidoqoftë, ky është një fillim i mbarë. Dhe le të shpresojmë që me anë të këtij emisioni të përcjellim një mesazh dhe prindërit shqiptar të bëjnë më koshien dhe të mësojnë fëmijët e tyre shqip e paruar dhe asnjëherë sensibilizëm, sensibilizëm. Të zotë Duro, ju falenderojmë dhe ju urojmë suksese në punën tuaj dhe emisionin fisnik që ju keni marrë përsipër. Faleminderit. Tani të dashur miq, kemi përgatitur një këngë, një këngë për ju të të madhes, të brillantes dhe mbretëreses së këngës shqiptare Vaçe Zela. Si që dini, ajo u shua pak ditë më parë dhe gjithashtu kemi patur disa yje të tjerë të artit shqiptar si Laver Bariu dhe si humoristi i mirë njohur zoti Skënder Sallak. Fatkeqësisht ndihem shumë i emocionuar. Të tre këto yje shuan, por do të ngelen për gjithmonë në mendjen dhe zemrat tona. Me këtë këngë, dëshirojmë të bëjmë një omazh për ta dhe të përshëndesim gjithë shqiptarët. Le ta ndjekim dashamirë.
Ku jemi rikthyer sërish të dashur miq në studion e emisionit Shqiptarët në Botë. Me të ftuarin ton, regjizorin dhe skenaristin e minjohur të filmit të shumë suksesshëm Amnestia, Zoti Bujar Alimani. Mirë se na erdhe Bujar në emisionin ton të parë Shqiptarët në Botë. Mirë se na erdhe i dashur Bujar. Bujar, së pari dua të të falenderoj që pranove ftesën ton, pasi e di shumë mirë që agjenda jote të paktën në këtë periudhë është goxha e ngjeshur dhe koha shumë e kufizuar. Sinqerisht falenderojmë. Unë ju falenderoj për ftesën dhe është një kënaqësi dhe një nderi veçantë që jam mes jush, edhe për faktin që jemi miq, po dhe një diçka tjetër që na lidh. Unë vazhdoj të jem akoma pjesë e emigrantëve shqiptar që jetojnë në Greqi, edhe pse jam shkëputur pak a shumë, por kaq kam edhe gjysmën e familjes, ndiem akoma pjesë e juaj. Atëherë, pikërisht për këta emigrantët që jetojnë dhe punojnë në Greqi, dhe sidomos për ata që nuk ju njohin, do të doja dy fjalë se cili është Bujar Alimani. Unë kam lindur në Patos të Fierit, është një qytet e vogël, që është ngritur në vitet 60 për naftën, 50-60. Aty kam lindur, aty jam rritur, studiova në Fier për pikturë në Liceun Artistik Jordan Misja, në Liceun Artistik Jakov Xhoxha, më falni, që aty konkuroj pastaj për gjithë teatrin, Akademinë e Arteve, ku fitova dhe u diplomova në 1992-shin. Që nga 92-shi, që ato muaj sa u diplomova, që shorë korrik, emigroj dhe vi në Greqi. Pra kam gati që nga 92-shi, gati 20 vjet në shtetin grek. Atër, Bujar, mund të shprehem shumë lirshëm, një ndër të vetmit, regjizor dhe skenarist shqiptar, që i lauruar me shumë çmime në festivalin ndërkombëtare. Filmi yt i parë titullohet Katoj, prezentohet në 13 festivale ndërkombëtare dhe merr 3 çmime. Sigurisht ti nuk ndalon aty, por me atë vrullin dhe zellin krijon dhe krijon dhe 3 filma të tjerë, të cilët titullohen Gaz, Busulla, nëse nuk gabohem, një histori dashurie, sikurse dhe këto ndjekin rrugën e filmit të parë në për festivalet ndërkombëtare. Aty vlerësimet e kritikëve evropian janë shumë pozitive, ndërkohë që presin shumë nga aty duke spikatur atë talentin tënd. Dhe nuk vënë shumë, Bujari u akthen mbrapa gjithë vlerësim, duke krijuar dhe regjizuar filmin shumë suksesshëm që ne po flasim, Amnestia. Pyetja ime është kjo: si lindi ideja? Kush ishte frymëzuesi dhe ngacmuesi
të japi atë shkëndijë mbujarit për krimtarin e këtij filmi. A mund na thuash? Po, unë do të them dy gjëra pak më përpara dhe shumë shkurt për këtë pritshmërinë e evropianëve. Për mua mbaj mend si në festivalin e Sarajevës në 2010-ën, pak muaj përpara se të xhiroj amnistia, 2 muaj, më afrohet një njerëz i cili më pyet, se duket më kishte njohur nga fotografitë dhe më pyet nëse un jam Bujar Limari dhe nëse un jam Bujar Limari që jetoj në Greqi dhe që jam regjisor. I përgjigjem se po. Më thotë ta mund të pijmë një kafe së bashku. Un nuk e një fjalë akoma, më prezantohet, ishte një nga selektorët e festivalit Berlinit. Pra, ky njeri më kishte ndjekur me gjithë filmat e mi të shkurtër në për festivale. Si një hije, ato janë shumë të mirë sepse çka ka dalluar do të shumë specialistë sepse gjurmojnë talentet. Dhe më tha që do të e di që përgatit një film, ndërkohë unë kisha fituar në Euro Image, skenari im Amnistia, dhe i tha që unë do të xhiroj në shtator, pra 2 muaj më pas, ishte korrik. Më thotë që okay, ne do të presim, i them, unë nuk e arrit dot deadline-in tuaj, sepse juve jeni shumë të rrept, shumë korrekt dhe në një dorë ato e mbyllin pranimin e filmave. Dhe tha, ishte çështë kohe. Po, nuk ka asnjë problem, sepse unë këtë unë nuk arrit dot dhe ta montoj filmin, unë mbaroj të tor xhirime dhe nuk arrit dot. Dhe thot, nuk do të ketë asnjë problem, ne do të presim deri në 15 janar për juve. Pra këtu tregohet ajo pritshmëria edhe besimi dhe shpresa e tyre në zbulimin e talenteve. Hapësira që ata japin talentin, toleranca që japin për të pranuar. Për ta, një talent nuk është asnjëherë me një portë të mbyllur, por me një portë të hapur. Tashi do të kthehem pyetjes së më pasme se nga vjen dhe nga buroi amnistia. Është ajo që themi shpesh se si rroket, si kapet ideja, e cila është e pashpjegueshme. Domethënë një ide për një film si thot Abbas Kiarostami, një regjisor shumë i madh iranian që shoh një prostitut në Japoni në rrugë, ishte 17 vjeç dhe më ngeli çuditërisht në mendje në Tokyo ajo figurë. Dhe prej saj lindi filmi im X dhe thot pasaj titullin. Pavarësisht se nuk trajtonte atë temë të shtetit, të vendit japonez, të popullit japonez, por piknisja ishte diçka që ai kishte parë çuditërisht në një vend tjetër. Pra këto thelbet, këto idet, kjo lloj sperme artistike le të themi, nuk dihet se nga vjen. Në rastin e amnistis, do thajë që njeriu është bosh pas sukseseve të filmave të shkurtër, isha bosh për gjetjen e temës së filmit tim të ardhshëm të parë, me metrazh të gjatë. Asnjë nuk e presionoi veten të gjejë një temë, sepse e di që ajo vjen natyrshëm. Mund të mos vijë asnjëherë, dhe ti ta mbyllësh karrierën aty, nuk ka asnjë problem. Çuditërisht lexoj në shtypin shqiptar në internet, që e lexoj herë pas here, një te gazeta Shekulli mos gabuj, një shkrim shumë i shkurtër që tregon rrëfen për demokratizimin e sistemit burgjeve në Shqipëri. Pra një nga kushtet e Komitetit Evropian ishte që të lejoheshin vizitat intime në burgun, midis bashkëshortëve. E marr këtë shkrim dhe më mbeti shumë gjatë në kokë. Ndova dhe u binda pas disa ditësh që këtu do ishte shtrati tema e filmit tim të ardhshëm, subjekti i tij. Mënyra se si u krijua pas e amnistia është tjetër gjë sepse të vinë në kokë figura, ide që ke personazhe që ke parë, pra ti bashkon së bashku ke figura, si të mund të figura e personazhit kryesor Luli Bitrit ishte gjithë martesa kokulur e nënës time, kurse tek personazhi i Karafil Shena, si Lun Karafil Shena ishte gjithë ekzistenca erotike timeti. Do më thëmë po të shikosh fotografi të vjetra të prindërve tanë, të gjithve, ato fotografi që i bënin, kaq pak janë ato fotografi, nuk bënin shumë fotografi, sepse në atë kohë fotografi ishte luks, por ka një avra, ka një aura, ka një frymë, një energji, të jashtë zakonshme, të pashpjegueshme deri sot. Pra këto personazhe, pak nga familja, pak nga njerëz si njifja, nga miq, nga mikeshë, etj. Uni i sollat si një puzzle ndërton figurat e personazheve. Mund të thuash fuqi shpresë sa për të marrë rrezën e parë, domethënë për të krijuar këtë film. Po, absolutisht, po tema ishte shumë ishte një gjetje. Pra, që në fillim unë dija që edhe në Evropë kjo temë, pra, dy në Shqipërinë postkomuniste me ato tranzicione të tjera, me ato shoqëri patriarkale akoma që kemi ne dhe përpjekjes për të qenë moderniste, dy njerëz po thuj se trahtojnë bashkëshortë, do më thënë, krijojnë një idil në styre, dhe ne çuditërisht jemi me ta, regjizori është me ta, unë nuk jam kundër tyre, pra, thyre e kanuneve, thyre e tabuve, gjërave klasike të ndërtuara në një vënd,
pjesë të cilit jam edhe unë. Ne flasim për një mentalitet si mentaliteti i Shqipërisë atyre viteve. Po kjo ishte ajo që bëri përshtypje, që në fillim në temën skenar. Pastaj xhirimi ishte tjetër gjë, sepse nuk mjafton të kesh skenar të mirë, duhet të dish dhe ta xhirosh. Këtu ndihmon sigurisht arsimi im që vjen nga piktura. Unë kam një lidhje shumë të fortë me kuadrin. E pikturës? Me kuadrin. Jeta, do më thënë, filmi është një kuadrë, një pikturë, se si ti kompozon që nga personajët, matësit, përmasat, të ngjyrat, e tjere, tjere. Kjo duhet vi sigurisht në një vijim të personajëve, të asaj që ata ndjenjë së brëndshmi. Besoj që te kam nishtia kjo u arrit, po të vëmre një detaj që bunë re qoditërisht europianat, kryesisht gjermanët. Ndikimi i piktorit Eduard Hooper në punën time, në film. Unë kërë lexova atë që gjeta në katalogun e festivalit Berlinit u çmend, se ka mundësi ata ta kenë kuptuar që unë jam indikuar nga Hooper, nga një piktor i veçantë. Ishte kaq e dukshme? Po, sepse ata janë specialistë të filmit, ata arrin të dallojnë që figura e kësaj femre në një kafe vetëm, është një piktur që unë diku e kam parë, do të thënë. Po. Dhe që unë e ndërtoj. Po ashtu jam shumë influencuar nga piktura në filmat e mi. Do me thënë, është shumë e letë që unë të merën vesh me kostumografet për ngjyrat. Unë jam aty kur zhiten ngjyrat. Unë fustanin e nusës, kam nistie, e kam marrë vetë basmën. Dhe kam qenë aty kur u shqepur, e ka kemi zatuar asaj. Sepse kështu imaginoj unë martesën e saj. Ajo nuk do vello, nuk do lajle lule, nuk do, ajo shkon bërë një martesë në Burgë, sepse do shumë. Kjo është magjia e imaginatës. Dhe shkon vetëm me një fustan shumë të thjeshtë, të bardhë, shumë të bugur, një paltaka të bardhë, shumë të bugur, pa çantë, pa asnjë gjë. Dhe shkon dhe martohet. Kjo është për mua. Po kjo është për mua, sepse në përgjithësi jam kundër këtyre shpenzimeve totale dhe kësaj idiotësie në lidhje me martesat e mëdha nëpër kudiun, do të thonë. Për mua marrëdhënia është e tepruar. Po, marrëdhënia për mua është marrëdhënia, nuk është martesa, dhe nuk janë tamburrë që bien rreth kësaj as daullët. Po. Po të dashur miq, sapo zbuluam me një talent të fshehtë të Bujarit, për më tepër Bujar do doja tani të ngelesim pak tek aktorët dhe pikërisht tek një nga personazhet tuaj kryesor, aktorin e mirë njohur Luli Bitri. Pse zgjodhët zonjën Bitri? Dhe si vijon marrëdhënia juaj me të? A do të bashkëpunoni përsëri, apo do të bëni përsëri një prurje të re? Unë shikoj Luli Bitrin për herë të parë në një tek një film që quhet Djoleka djalja e Abazit, i regjisorit tonë njohur Dimitër Anagnosti, ku më mbeti në kokë një vetëm një vështrim i saj, pjesa e syve në një plan. Edhe është ajo që themi shkruan shumë mirë, grafi Polikalas të kamera, do të thënë, kishte një magji. E kërkoj dhe më thonë që ka ikur, nuk është më, nuk ka lidhje me Shqipërinë, është larguar. Kur unë bëj kërkimet për vendet e xhirimit të amnistisë, Luli që kthyer në Tiranë dhe jepte një shfaqje. Në fakt mua më fton një shok tjetër, jo Luli, unë nuk njihesha me Lulin. Dhe unë e shoh në shfaqje Lulin. Që aty pastaj kontaktova. Është normale, por më bindi që në fillim thirrësia e saj, edhe pse vinte nga Italia, të qenit shumë low profile, do më thënë kështë e bërë një shfaqe, kështë ardhur, edhe pak e dëshpëruar në kuptim se Shqipëria saj shkon bënd në një sukses e tjerë gjerat, nuk vijojnë ashtu si ne mendojmë që mund t'jenë, dhe ajo e dashoj fort skenare që në fillim, nuk ka fort e ndjeu e nuhati që kështë të bënde me një gjëre cila du t'i s'kjo bërë. Ishte e skenare dhe që të sukses. Shumë gjëra, më vonë si që sol, nuk mendoj që... Ishte një bilet. Po, ishte një bilet shumë e fort për Luli Bitrin, ishte një sust që e qoj shumë lartë, dhe më thëmë, prej amnistis Luli më vonë punoj një produksion shumë të madhë italian, kam byllur një kontratë sot për në Paris, në Francë, me film, dhe punoj në kratë Michele Placidos në operën e Romës. Mund të thuash amnistia ishte... Unë jam shumë i lumtur për këtë. Ishte fiks qëllë si suksesit për Luli Bitri. Unë jam shumë i lumtur që i jepen këto mundësi aktorëve në cilët luajnë në filmat e mi, që të shkojnë akoma më te. Asë të suksesi juaj. Të shkojnë akoma më te. Jo, qështja është që ne punuam shumë së bashku. Unë nuk bëj prova me aktorët. Unë shkruaj shumë pak, shumë rallë, do më thënë, skenarët e mija shumë minimalistik. Unë nuk shpjegoj qartë gjëra, sepse e di që sheshi xhirimi do japi shumë frumëzim, do më thënë, nuk pëdes gjëja në të shkruajtur. Ajo vazhdojnë edhe në sheshin e xhirimit. Sheshin e xhirimit ti ndjen gjëra që të vinë, dhe po i burgosja aktorët në fletët tëra, duke u përshkruar me saksi se qëfar bën aktorit ti e ke këtyre të një marionet, një kukull. Unë nuk jam i tjilë, unë i le një lishmëri shumë të madhe.
Un diskutoj me ta, un shumë gjëra ndoshta dhe ose disa gjëra un nuk i di, por nuk më vjen zoti ja u them që un këtë nuk e di dhe jam këtu ta diskutoj me ty. Un nuk jam profeti. Un jam miku jot, un jam një krijus bashkë me ty dhe bashkë ku e krijojmë. Nuk është krijimi regjisor totalisht filmi. Po aktorët ku shkojnë atë? Kinema amerikane sidomos na e vërteton totalisht këtë ku aktorët janë vërtet stare, janë vërtet yje ku gjërat regjisoriale mund të jenë të matura. As pak të limituara, po ku që mjeshtria aktorit, aktrimi është një gradë të tjerëza konshtë. Është pytja radhës, kjo pjarë. Atër, rrëth një vit e gjysëm ti e integruar tashmë në kontinentin e largët në Amerikë. Ishte si është një destinacion krejtë rastësisht, apo ishte ëndra e regjizorit profesionist, që ndjek, regjizorit që ndjek ëndrën e ti? Profesionale. E dyta, a do të kemi surpriza nga Bujara Limani duke pasur bashkëpunime me produksion amerikane? Ok, unë shkova në Amerikë në fund, kam shkuar në janar të 2013, i ftuar nga Muzeu i Artit Modern në New York. Këtë teorizoi një nga sukseset e shumë të mëdha të amnistisë. U bën dy projeksione në MoMA. Në MoMA ndërron çdo artist në botë, kryesisht vizual që të prezantoj punë. Është meka e artit kualitativ, tempulli më i madh ku dëshiron të hyjë çdo artist që merret me artin kryesisht vizual. Pra fotografia, piktura, video art, kinematografia. Shkoj, qëndroj atje dhe vendosa sigurisht edhe me krizën që kishte përfshirë Greqinë, i detyruar që të shkëputem t'i iki sërish. Nuk shkova në Amerikë që të mund të vazhdoj të ndjek ëndrën time për të bërë regjisor shumë i mirë, shumë famoz, shumë i njohur, shumë i përsosur etj etj. Unë përkas asaj që quhet kinema autor, që do thotë skenare pothuajse personale, vetjake, me buxhete jo shumë të mëdha, por që tregojnë histori të mëdha, pra filma le të themi në dukje, jo produksione të mëdha, por histori të jenë shumë të mëdha dhe të rënditse. Sigurisht në Amerikë kam kontaktuar që në fillim kam bërë disa xhirime, kam bërtham, kam një demo të një bërthame për një skenar, por atje duhet të jesh shumë i mençur për arsye se menjëherë ajo duke qenë industri të përjashton, jo të qenit kinema autor, por të përjashton të qenit kinema, ajo që themi art house, që do të thotë nga ana tjetër, ti prodhon një produkt dhe ky produkt duhet shitet. Nëse ky nuk shitet, nuk ka asnjë arsye përse ai ta bëj këtë film. Të qenë urit në New York, dhe mendoj që do të vazhdoj të jem në New York, më sill më afër me kineman independent amerikane, e cila është kinema e cila afrohet shumë frymëstimit. Pra filma me buxhete të vogla, jo hollywoodiane etj etj. Kam kontaktuar deri tani me dy produksione, me dy producent, të cilët janë të kësaj lloj kinemaje dhe shpresoj që në të ardhmen të ndodhë diçka. Kam ndërkohë 2-3 bërthama, por njëri prej tyre mund të jetë filmi i tretë shqiptar, por që mund të konvertohet shumë mirë historia në histori amerikane. Janë dy motra që kërkojnë vllan, të cilin nuk e din që ekziston. Mund ta bësh këtë në Shqipëri, por hapësira gjeografike amerikane të jep më shumë mundësira, më shumë dorë për ta vështirësuar gjetjen e vllajt. Me këto jam duke u marrë deri tani përpos punës time të zakonshme, një punë për cilës duhet jetoj. Sigurisht. E cila është jam ndim si një skulptorit, miku tim që kemi mbaruar së bashku akademinë, ai ka shumë vite aty. Me këtë jetoj, me këtë paguaj llogaritë si gjithë tjerët. Duke ju njohur prej vitesh, jam i bindur që në Amerikë do t'ja dilni po ashtu si e doli dhe në Greqi. Do të kujtoj këtu kohët e vjetra, le të themi, që keni qenë dhe ju kam njohur në Greqi. Ashtu si arritët këtu të kapni suksesin, jam shumë i sigurt që do ta kapni dhe atje. Duhet të kthehemi vetëm për një moment akoma suksesit tuaj më të madh deri tani, Amnistis. Mund të na thoni dy eksperiencat tuaja, le të themi, nga të dy kahat. Kush është kujtimet e tuaj në backstage? Një çast shumë gazmor dhe një çast shumë stresues. Momentet stresuese dhe të vështira kanë qenë momentet ku ne duhet të stisnim, duhet të bënim skenat erotike. Në burg. Mendoj që për çdo regjisor, do të përmend këtu thënien e madhe të Marcello Mastroianni që skena më s'ka më të vështira për mua janë skenat e krevateve, thotë. Dhe është dhe unë e besoj totalisht, e besoj kur futesh, po kur futesh edhe brenda. Jo, janë skena të cilat njeriu do aktori nxjerrë diçka nga privatësia e tij, dhe si njerëj. Aktori nuk pushon se çeni njerëj.
dhe e ka shumë të lehtë të luajë gjithçka tjetër, por kur i afrohet këtyre skenave ku duhet të zhvishet për shkakun, kur duhet të bëj një skenë erotike me një staf përballë, teknikësh, kamera etj. Po sigurisht janë skena dhe të vështira, ti duhet ta ribësh skenën, ti duhet, por un kam qenë çuditërisht aty duke u dhënë shumë kurajo edhe lulit, e cila duhet të luante një skenë të zhveshur, edhe vajzës ku lunte me karafilin. Është sepse bashkëshortët nuk duken në film janë me kuriz etj etj, po duke qenë shumë afër, duke qenë me ta madje mbaj mend në mënyrë të detajuar që mbaja Robdishani gati, domethënë dhe për lulin dhe për atë vajzën tjetër. Se kështu ndjeni një siguri, një ngrohtësi dhe një ndjesi që nuk po shfrytëzohemi. Sepse aktori mund të mendojë lloj-lloj gjërash. Këto ishin skenat tepër të vështira. Domethënë skenat, pastaj skena gazmore ose momente ka sa të dush kur na vinë me link materialet e xhiruara që ne shihim me drejtorin fotografi, zakonisht nuk lejojnë aktorët të shohin. Un për çudi lejoj, jam shumë liberal për gjërat, sepse dhe diskutoj me ta, i them, nuk i lë të mendojnë që je keq apo je mirë, apo por i them shikoj se si është vjushmëria dhe duhet të tentojmë këtu apo duhet të tentojmë aty. Ai bënë bashkëpunëtor në absolutisht, po janë bashkë. Po janë bashkë. Janë absolutisht. Në krahun e regjisë kam kërkuar. Po, në një moment jo kaq shumë, por i kam bashkëpunëtor duke u thënë dhe duke u dhënë udhëzime sepse shpesh devijojnë, ikin dhe marrin të nesmen shikon të luajnë keq sipas trurit të tyre. Kjo është po, të gjithë aktorët edhe në rolet të dyta, të treta, të katërta do të jenë protagonistë. Dhe vin ato skenat e burgut, ku janë ato skenat seksuale, dhe afrohen si me çudi, aty nuk duhet t'i lihet, i shikojnë sepse nuk ishte ndonjë gjë për t'i parë, domethënë. Skenat ishin teknikisht do të ishin të realizuara. Ju kujtoj që Luli Bitri nuk pa asnjëherë materiale të xhiruara. Deri në fund Luli Bitri ka parë filmin kur është shfaqur. Ishte kjo zgjedhje e saj? Absolutisht nuk donte të shikonte asnjëherë, edhe kur i kisha ftuar që hajde shif se sa e mirë je këtu, se sa skenë të bukur kemi bërë aty, nuk e shikonte, nuk do të shofta. Kurse karafil që janë afrohet në Todi Lupin, nuk i kishim ndjerë, afrohet nga mrapa. Dhe po shikonin. Ndërkohë unë i ndjej dhe u them që okay, mund të largoheni, ju lutem, sepse ikin pak të dëshpëruar edhe pak gjysmë të fyer sa Todi Lupi me atë formën e tij karakteristike dhe muzikare thotë dalje si shprehet më vonë Karafilçena, oj tëmë, tha, po seksi se ka shpikur Bujar Alimani. Ndim dhe nerve, no. Këtë ma thonë më vonë. Të tila këshu momente kishte shumë, kishte plot. Një moment tjetër, kur ne, unë qëndroja edhe momente dhe me elektricistët dhe me stafin tjetër për të qeni digjitve, sepse konsideroj një grup të xhirimit, nuk mendoj që ka ndonjë hierarki. Hierarkia është tek vlera e filmit, tek koncepti regjisorial. Dhe koncepti regjisorial, ti sigurisht nuk e ndan dot kaq shumë elektricistët apo me. Po kjo nuk të pengon ti jesh njeri me ta. Të pish një kafe në mëngjes tek pret atë furgoni që të shkosh në xhirim. Në një moment brigadieri, pasi më kishin qerasur vazhdimisht në Pogradec, un kam patur producenten e cila ishte bashkëshortja ime dhe un nuk mbaj asnjë lek me vete. 5.000 ose 10.000 lekë të vjetër shqiptarë për karta telefonash. Kudo më merrin, më vinin, futesha, ulesha, haja, pija, si gjithë stafi, nuk më duheshin në fakt. Ata fillojnë dhe më qerasin vazhdimisht, qerasin një herë, dy herë, tre herë, merra kishum të mirë perla nga Pogradeci, dy, tre herë. Në një moment unë i nervozuar, u them që jo, sot do të qeras unë. Nuk kam mundësi, jo, sot do të qeras unë dhe mbaroj. Unë mbyll kë mua për, dhe i them kamarir, sill këtë, sill atë, sjella 1, 2, 3, 4, 5, 12, 15. Afrohet kamarerët si që janë kamarerët e shqiptarën, për mund të lëtë turnin, tha, mund të më paguani pak. Po si, që unë qoja në këmë dhe kontrol të gjepat. Nuk ishte lek. Kontrol të gjepat, kontrol të gjepat, nuk isha asë një lek. Brigadieri i ndryqimit me Miltoja, me shumë dashurit dhe për zemërsi, po dhe me shakash po titëse, më thotë, po mba një pesin që o lumat, ta kesh vetëm për tokzim ose zi korendi, tha të pak. Ka padu plot të tila moment, ku unë i kujtoj me shumë dashurit këto. Dhe nostalgji. Këto gjëra. Siç ishte edhe momenti që kam shperë dikur kur ne xhironim dhe Mirela Naskës, ajo që luan nusen, shoqen e Luli Bitrit, i sjellin fëmijën, kishte lindur dhe jepte akoma gji. Dhe ne duhet të prisnim xhirimin, sepse ai kishte oraren që pinte qumësht. Dhe ajo jepte qumësht nga gjiri. Edhe këto ishte moment shumë qetësues, shumë silencioz, pothuajse ceremonial, ku kuptonim të gjithë që jeta është më e rëndësishme se të gjithë ne. Ajo jep të gjithë fëmijës, do të thënë, në shërë gjërimi. Dikun i cepë dhe ne ishim, nuk fliste asë njëri, nuk pëtit asë njëri. Ishë momentet e mja më relaxuse, në fakt. Në ku kupton që nuk është, tek e fundit dhe arti nuk është një gjërë madhe. Ne jemi njërës. Atëherë, Bujar, Shqiptarët e është vendit shkëlqejnë në fushatë ndryshme.
të cilët janë njohur e pranuar nga shtetet ku ata e promovojnë talentin e tyre. Çfarë ndodh me Shqipërinë? Përse nuk është shumë sensitive të thuash me këto talente të forta? Përse nuk i kërkon dhe sikur se ti mbajnë në vendin e saj? Çfarë ndodh? Shqipëria është një vend i vështirë, natyrisht ne e dimë gjithë, edhe pse jemi shqiptarë që dëvim prej ande, por është ajo shpreha e famshme e Biblës, nuk ka profet në vend vet. Domethënë unë mendoj që ekzistojnë dy bloqe, shqiptarët e ikur dhe shqiptarët që kanë aty, ose shqiptarët që kanë aty dhe shqiptarët që kanë ikur. Po, shqiptarët që qëndruan aty që vendosën, ishte për zgjedhje, si e tyre, si e jona. Zgjedhje personale. Por çështja është që ato kishin shumë mungesa të tjera, dhe unë shpoj shumë punë tyre, sidomos artistëve që kanë punuar pa drita, pa ngroje, pa ujë etj. Vërtetësit tona ishin të tjera, sepse ne ishim të çbër nga një lloj identiteti ose rrezikoheshim të çbëheshim. Mos harroni sidomos një pjesë shkuën në Amerikë apo në Kanada, që ishin shumë më mira, po ne qëndruam në Evropë, ku Evropa dihet problemet diçka. Sidomos ne që erdhëm në Greqi që dihen edhe këto probleme. Por nga ana tjetër, vendosja dhe ndarja e këtyre dy bloqeve mendoj që krijoi një lloj xhelozie e tyre karshi nesh. Jo e jona, jo e jona. Po, të shqiptarëve të Shqipërisë do të thotë. Absolutisht, e komunitet artistik. Më tepër, po dhe shqiptarëve ndoshta në përgjithësi, sepse neve u fuqizuam më tepër ekonomikisht. Por tek e fundit kjo ishte përzgjedhja jonë. Me këtë sens, edhe ata që u çuan në poste drejtuese ishin po nga këta njerëz. Kështu që dhe tendenca e tyre ka qenë gjithmonë çka kërkojnë këta që vinë këtu. Po mos arrendë çmimin që keni paguar, domethënë si ju si bujarë dhe çdo emigrant tjetër. Një çmim i paguar për të qenë emigrant në një shtet të Greqi, Itali apo kudo që. Absolutisht, unë e kuptoni shumë mirë. Po, unë jam emigrant, është një sfidë. Unë them shpesh, ne e dim se si kemi ekzistuar dhe mbi ekzistuar. Çfarë? Ne dim se si kemi jetuar 6 vjet pa dokumente. Ne dim se si kemi zënë radhat për të marrë lejet e qëndrimit. Ne e dim, nuk kanë qenë për ne kështu e shtruar rruga me lule. Absolutisht. Dhe akoma ka poso të flasin, ka shumë emigrant të cilët e fillojnë sot dhe do të kalojnë në këtë kalvar të pa fundu, të thoja. Kjo ndarje shumë e keqe, sepse krijon një gjë të pa qenë, në fakt. Na bën neve të ndihemi shpesh, jo pjese e atij vendi. Me gjitha atë do të shtoja këtë bujarë këtu që për pjesën e krenaris e kanë akoma më të theksuar shqiptarët e Shqipërisë, ndërsa shqiptarët të themi që emigrantët të thuash, ne që jemi jashtë, kur dëgjohet për një X të themi, që bëhet shumë i famshëm. Dëgjohet dhe vlerësohet puna e tij, pra kjo është edhe pyetja atje ku ai është. Ata e kanë shumë theksuar këtë pjesën e krenarisë. Po, shiko, ka njerëz që e konsiderojnë suksesin e tyre, nuk ja dedikojnë suksesin e tyre Shqipërisë. Do më thënë, pjesë e madhe atyre që kanë ikur, është e vërtet që ja dedikojnë vetes tyre, për pjekjeve të tyre. Ne askush nuk na mori pse jemi shqiptar të na vëjë atje ku jemi. Është e kundër të amadje. Është e kundër të amadje. Për të mos u shprehur më gjatë. Absolutisht. Jo, është ajo që pikërisht për këtë ti e pagoje që ishe shqiptar. Dhe këtu ka dy fish më shumë vlera e gjithë atyre që kanë suksesuar jashtë. Nga ana tjetër, pastaj më shumë trumbetohet shqiptarizmi, kur ti fiton diçka në botë, se sa vetë ne që e fitojmë. Do me thënë që unë kam fituar amnistin, batutat e më dhaja, frazat Shqipëria, etj. Etj. Shqipëria është e deklaruar në pashaportën time, në vendlindjen time, nuk ma heqë dot asnjë festival në botë, asnjë producent në botë, nuk më çbën dot asnjë gjë në botë, emrin tim nuk ndryshon, vendlindja ime nuk mund të ndryshoj, unë kam lindur aty ku kam lindur këtë. Kjo është pjesë e identitetit. Pikërisht, pra, mendoj gjithmonë që nëse do arrit të suksesoj, do arrit të suksesoj vetëm në bazë të aftësive të mia, dhe jo disa aftësive speciale që mua më ka dhënë vendi. Domethënë çfarë më ka dhënë vendi speciale, që unë të jem më special se sa të tjerët? Kush më bën mua më special? Më special ai shtani kush e bën? Ose të themi ose të themi këtë bujar, jemi tani në fazën që ka arritur vërtet një diçka. Ka arritur shumë bile jo diçka. A ke pasur kërkesa bashkëpunimi nga regjizorët shqiptar? Bashkëpunim nga Shqipëria? A ka ndodhur të zhbërë një ofertë e tillë? Asnjëherë nuk më është bërë një ofertë në Shqipëri që mund të kthejmë të punoj. Madje unë kam bërë ofertë në Shqipëri për një serial televiziv për shembull dhe nuk është pranuar.
Mërë të sundishme, nuk është pranuar nga kush? Nuk është pranuar nga një televizion në Shqipëri. Flasëm për serialet futeshin kualitativ, pra një histori, katër motra që ikin nga provinca kanarë në Tiranë me histori të ndryshme, profesionit të ndryshme, që kanë janë largu nga familia, por i bashkon çuditërisht vdekja të jëmës dhe rigjejnë veten fëmirin. Pra më shumë gjëra duhet i bashkojnë se sa ti ndajnë, është ajo çështja e metropolit shqiptar, i cili është i shpërndar, është i Shqipëria ka humbur pak a shumë atë ekuilibrin për sa i përket familjes. E vërtet. Sepse jo. u fut shumë fort kapitalizmi, u fut shumë shpejt, ne donim të arrinim kohën e humbur etj. Unë nuk gjykoj këtë, por merrem me rezultatin. Dhe megjithatë nuk pati sukses, nuk u aprovua, por kjo nuk më bëri mua që të ndaloj ose të mendoj. Po u them një sekret tjetër për shkakun, kam vërtetur që në Amerikë pjesa më e madhe e shqiptarëve, qoftë atyre që mendohen që merren me artin kinematografik, janë shumë të kapur pas temave kombëtare etj. Çështja është e gjithë që ti kur shkon dhe bisedon me një producent amerikan, ai të pyet direkt, pyetjen e parë do të bëjësh, sa është komuniteti juaj këtu? Dhe ti thua ne jemi këtu 1 milion. Dhe direkt ai të thot ditën e mirë zotrin mbaruam. Që do të thot, ti duhet si artist, ti duhet si artist aty ti përshtatesh pikërisht atij tregu. I cili çdo të thot, personazhet e tu mund të jenë fare mirë spanjoll ose spanjisht folës. Dhe mund mos jenë shqiptar, sepse shqiptar, kjo nuk të çbën ty nga të qenit shqiptar. Kjo nuk të bën ty person i cili ke tradhtuar çështën kombëtare. Përkundrazi. Po Aleksandër Mojsiu që ne mburremi ka shumë me të në gjermanisht ka recituar gjithë jetën e tij. Dhe ne mburremi akoma. Po neve akuzohemi më shpejt, sidomos ne shqiptarët e Greqisë. Kudo që të shkojmë, çuditërisht kemi një dam shumë të madhe. Vjen nga Greqia. Po është një çështje kompleksi dhe vazhdimisht xhelozie. Kjo s'ka për tiku. Kjo ekziston tek gjithë njerëzit që arrin diçka. Xhelozia e masës së gjerë të mediokrëve poshtë është vrasë. Na duhet atëherë shumë punë si shoqëri, do të thosha shqiptare, për ta gjetur mirë me veten s'pare që kjo kërkon shumë punë. Ok, kjo është më pyetën më përpara pak, sa ke takuar nga miqtë e vjetër? Atë e pyeta krejt mikun tim në një raport krejt shoqëror dhe miqësor, sepse jemi mik ndër vite. Po, e pyeta se a ka takuar ndonjë ndër miqtë e vjetër që ne kemi të përbashkët? Dhe unë ju përgjigja që shumë pak. Megjithatë të falenderoj, sërish se për mirë për të prapë mundësia, që unë takova. Dhe në takuam. Le të kalojmë, le të vim pak një hap mbrapa. Ju jeni martuar dhe keni një vajzë, Sabrina, e cila do të thoj ajo rastësisht po ndjek hapat tuaja, madje ka patur një rol kryesor në filmin e një regjisori grek, të zotit Thanos Anastasopoulos, i quajtur Vajza. Pyetja ime është kjo, si arrini ta manaxhoni marrëdhënien tuaj me vajzën, duke qenë njëkohësisht dhe regjisor, por dhe baba? Unë nuk flasë unë me Sabrinën, jam vetëm baba. Unë nuk flasë asë njerë për kinematografin me Sabrinën. Në janë dy gjërat të ndarë, dhe më kejtë. Absolutisht, dhe konsideroj që nuk duhet Sabrinën të ndjeki atë teorinë e Oxhakut që ndjekin shpesh. Teorinë e mbiemrit. Kam parasysh që do të ketë gjatë mbi kuriz, si pesh, jo të mirë mbiemrin. Suksesi saj do të vrasi këtë? Jo, absolutisht. Ajo nuk duhet të ekzistoj, nuk duhet të ketë mbiemrin. Duhet të ecë si vetë. Sepse Sabrina ka qenë në 2007 në festivalin e Berlin me filmin Correction, The Orthodoxy të Thanos Anastasopoulos, e sërish në 2013 në Shkurt me filmin Vajza. E ti pra ka qenë dyherë në festivalin e Berlinit. Kur shkojnë në 2007 ishte me vogël, shumë e vogël, kurse tashti që u këthyje nga festivalin e Berlinit, shkojnë të nesme në shkollë, mori çantën se zakonisht, pati lëndët e saj zakonisht, dhe nuk foli kur asë në shkollë, asë me drejtoreshën, asë me mësuset e saj. Asë me shokët dhe shokët e saj, që ishte në festival në matë të Torontos, në Kanada. Dhe kur i flisim ditë në Skype, nuk donë për përgatitit që konte me një shokën e vetë, ti ku të shionin për nimin e djelit. Unë i gëzojmë shumë këti fakti që Sabrina është më tepër njeri si sa, është pavarur. Qëllon që bisedojmë shpesh për shumë për shkollën në cilën unë përgatitim të shpije atje ku të bëhet gati dhe ajo të vi. Por këto kanë qenë, janë shumë të pakta, do më, ne nuk bisedojmë shumë për... Për të fikin të mbani krejt në... Të pavarur, totalisht pavarur. Po, ma di e them nuk asin problem, do më, thë nëse të pëlqen një shkoll tjetër, mund vazhdojtë një shkoll tjetër, nuk do përmbyset bota dhe jeta jote, pëse mund mos bëhesh aktore. Sigurisht, e do ndjek në ndërën e saj, si do që t'je bja. Absolutisht. Me gjitha të pytja e radhës është një rol kërësor për te talentit tuaj në
suksesin e Bujara Limanit, luan kryesisht edhe bashkëshortja juaj e mrekullueshme Tefta. Atëherë, e cila ju të ka mbështetur dhe inkurajuar në çdo hap? A mund të na thuash dy fjalë për Teftën? Me Teftën e njemi që student, që në 1990, ishim pra kemi gati 23 vjetë. Bashkë edhe e dashuron shumë edhe profesionin tim, që në fillim, sepse nuk do mund të bënd të ndryshe, por nuk do të mund isha unë të bëja ndryshe. Do të thotë që dashuria ime madhe për kineman, për artin, ishte për tej edhe martesës. Me gjitha të, Tefta nuk e bëri si detyruar, por e do shumë, e dashuroj shumë kineman, artin, dhe të qenit ekonomiste e ndimon shumë që të meret me qështjen teknike, pra me produksione. Është e vetme që ka bërë një pjesë madhe të produksionit. Vetëm mia është menaxhuese, është producentja e vetme e filmit Amnistia, e mori këtë barë të gjithë mbi vete, që nga kontratat e gjithçka tjetër. Dhe shpreson shumë që në New York, bëhen gati që të vinë, të vazhdoj të ndjekë një kusht për produksion. Amerikanët kanë shkolla shumë të mira për produksion, ose kurse. Dohet një arritje e madhe. Me një segment kohor më të shpejtë. Atërë, sepse koha po na shtrëngon dhe jemi duke afruar fundit të emisionit të dashur miq. Të vetëm një gjë që do të thosha Bujar është, do të kisha shumë pyetje akoma, të jem e sinqert për të bërë, të cilat ti bëra disa më parë, disa u të bëj pak më pas, por e kupton në kohën televizive si çdo të thotë. Atërë, ajo që farë duhet nga thonë në mbyllet e misionit të shë, a mund nga zbuloj planet e invizioni më të afërt, Bujari, dhe sinqerisht këtu në mbyllet duhet të falenderoj para përgjigjes tënde, që ndodhesh këtu në emisionin tonë sot, shqiptarët në botë, si kurse të uroj me shpirt të shikojmë dhe në arenën hollywoodiane indit. Ju falenderoj. Ju falenderoj. Do të flas për projektin, bëhem gati që në shtator të bëj xhirimet e filmit tim të dytë me metrazh të gjatë, i cili titullohet Gord. Xhirimi do të jetë në pjesën perëndore të Shqipërisë, në qytetin e Buqizës, ku në background janë minierat edhe puna e fëmijëve të vegjël, shfrytëzimi i tyre në nxjerrjen e kromit. Kromi dihet që ka ar, ka gol brenda. Kështu që gjithë simbolika e arit është... Dhe ishte një qështje dhe një problematike kohës, kjo do të thosha para disa muajve në qëfë se ke parasysh në për gazetat shqiptare. Po, ka shumë problem. Sigurisht fokusimi im është tek njerëzit, të njeriu, të familje. Më tepër se sa... Sepse të marrët me tema sociale është... Ok, shumë i mirë, por... Kur merresh më shumë me njerëz, familja. Po, thelbish familje sepse filmat temat sociale, por thelbish familje. Ekzistojnë më shumë kur ne, sepse njerëzit nuk ndryshojnë. Një rrethant sociale mund të ndryshojë. Sigurisht. Dhe filmi të ketë vetëm dikur vetëm vlera muzeale, dokumentareske, njose. Por kur ti merresh me familjen, me ndjesinë, me incestin, me dashurinë, me pushtetet brenda familjes, këto nuk kanë për të ndryshuar asnjëherë. Kështu që unë prandaj fokusohem drejt këtyre gjërave. Jam marrëdhënie ndër njerëzore, ndër familjare, shumë të ngushta, të cilat unë trajtoj tek filmi Gol. Shumë shkurt, duke qenë se ky është emisioni jonë i parë, do të donim një mesazh të Bujar Limanit për të gjithë ata të rinj dhe të reja që jetojnë jashtë në brenda kufive të Shqipërisë dhe që janë futur fushës dhe industrisë kaq të vështirë të kinematografisë. Cili është mesazhi juaj? Të duan shumë, më shumë se çdo gjë artin, të sakrifikojnë shumë për të, dhe mos të harrojnë asnjëherë se gabim, se çfarë janë. Është shumë e rëndësishme ky mesazh mbi kuton dhe regjizorit të shumë njohur, Bujar Limani. Faleminderit Bujar. Dhe ju urojmë sot u bë më e fa. Diku këtu të dashur miq, erdhi fundi i emisionit tonë të parë. Shpresojmë se kaluat një orë të këndshme në shoqërinë tonë. Siç e thamë, ky do të jetë një emision informues, argëtues, i të gjitha i të gjithave pikave të cilat i duhet një emisioni të plotësohet. Ju do të na ndiqni dashur miq, do të diel në orën 3:15 në Xhungla Xhiar. Për ata të cilët nuk mund na ndjekin, shumë bukur, mund të futen në kutinë magjike YouTube dhe nuk kanë për të humbur asnjë pjesë të emisionit ton. Mos harroni patjetër të bëni like në faqen tonë Shqiptarët në Botë ose në greqisht i Albani të Kozmu. Gjithashtu mund të kontaktoni direkt me ne në emailin albania@zhungla.gr.
Përfitoj nga rasti, t'ju falenderoj dhe njëherë që në ndoqit, dhe pa dyshim, një falenderim shumë i madh për stafin e Xhungla Xhiar, për Zotin Maqe Triandafilopulo, dhe pa dyshim për sponsorin ton general, zyrën e kontabilitetit Fakos. Ju faleminderit. Mirupafshim dashur miq, mirutakofshim në ditën e ardhshme. Mirupafshim.